Se ju çdo herë domosdoshmërisht krejt fëmijët i mundon vaksina. Po, nana zakonisht kur të merr vaksinën beba, thot, qatë ditë ka qenë shumë i lodhën. Edhe nuk është shuton ditën, ka pas pak temperaturë. E gjithëherë i thojmë nanës që kjo është veç koha normale, kur, koha, po, koha kur ndikon vaksina. Dhe zakonisht na ka rastis që edhe me pa nana që nuk e kanë vaksinu fëmijën për shkak që vaksinën e një vjeçarit. Na ka ndodhë që mos me marë. Po jemi mundu që me i tregu se sa i rëndësishëm është vaksinimi se kjo bëhet në për gjithë botën, nuk është vetëm tek ne. Vaksina jepet në për gjithë botën, edhe kemi mundu me i tregu se sa është i rëndësishëm vaksinimi të fëmijët. Dhe keni pas rezultate? Kanë ardhur prindër? Shumica nanave po. Kjo është një punë e madhe, më thash që punë që duhet të duar trokitet.